يا من شغلته الأهواء بادر للتوبة أسلم، واذكر يوما لا تقوى عند الله أن تندم، واذكر يوما لا تقوى عند الله أن تندم. سلم للذي سوى كل الناس من آدم يا مهتم. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله، على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله وما أنا من المشركين. ثوي كيو شروغاي اذن فاك تچار اچ اون ثراست الله اون ذا اي چ ويم پاسمي لارت ميتال وشت الله e unë nuk jam nga i dhujtarët. Aum billahi semil alimin e shaitan vajim, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi mughithu l-mustaghithin, wa mujibu da'wat al-muttarrin, wa musgulin ni'am al-sharki ajma'in, a'adham man halem wa satar, wa basta yadahu bil-ata'a fa'akthar, ni'mahum tutra, wa fadduh la yuhsa'a, من أناخ بباب كرمه ظفر وأزال ضر عنه وجبر من كسر، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. تنرون غزر كيوش ديس دو دي فون دي تنا كتا كيم تون ان شو ان باي كت فن دو تلازم برني المنت شو فات كتش كشكاكو اي لارجيمين غا ديا ده ulema për shkak të mungesës së dijes të ulemave, e cila është veçori e kësaj kohe, e cila e mërton shëriat ahiru zeman, kohë e fundit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka treguar se kohën e fundit ndodhen disa fenomene. Për tëra, inna allaha la yantazi'u ilman intiza'an, walakin yaqbiduhu biqadri ulema. Allahu se merr dijen duke e ngritur nga gjoksi njerëzve, por e merë dhije duke i marë ulema. Fe i dhalem e pëka alimen, o i dhalem e pëka alimen, o i dhalem e pëki alimen, i të tëkër e nasë rrusën gjuhala. E kusmet alim ulema, atë njëzit për plis i marë një rantëm. Fe su ilu, fe efto bi gjerin min fa dhallu wa dhall. E atëre, kër të pyten ata, këta u javi për gjepa dhije, e devjojnë vetë dhe tjerë të gjerë. Dhe kjo situata aktuale e mbarë botës islame. Shumicën e vendeve, shumicën dërmuesën të vendeve, sidomos në Perëndim, domthonë në mungesë të ulemave, e marri pozitën ulemave ata që nuk dinë dhe javi për ligje pa dije, edhe të vjojnë vetë dhe i dëmjën të tjerë. Gjithashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka treguar se inna min ashrafis sa'a an yuthfar al-ilm wa yahfar al-jahl. Na shëndet që vetë është të ngritet dija dhe të përhapet ignoranca, xhehalet. Edhe kjo është fakt, por shumë tash janë ai këtu në disa persona për shkak. Sa e sa tjetë nuk jam të të përshën? Ata a dini që nga përfejnë? Ata nuk dini asë ABC në fejnë të përfejnë? Ata a da kom probleme me gjërët esencialet të fejnë, gjërët thëmësore. Që ndështë da dori fimi i dikut për lazive i dhe shumë më misa. A i ka po 14-15 vjetë, s'ka haber një fimi i dikut për lazive i dhe shumë më misa. Kështë fakt? U përke shka, kur të patësot dhja dhe ulemat, ushtohen problemet muslimanve, dhe u vështirësohet rrugdale për të probleme. Dhe s'ka kush e tregon, s'ka kush e sqeron, s'ka kush e orienton dhe u vëzën. Pra atë qak, ne do të rrasim sante një dërës e cilëm pa kemi marë të blaznime dhe më thonë atjene në Bruxell. Po pra ata që janë dhe më këtuja është përsëritje, kurse për blaznitje dhe më thonë është këshirë. 20 gjera me cilat mbrohemi nga fitne. Çka është fitne? Fitne e ka kuptimin e gjërë. Fitne është kur gruja për shembull bëhet çka që ti largosh nga namazi. Fitne është kur evladi bëhet çka që ti ndërsosh në islam. Fitne është kur pasuria bëhet çka që ti ndërsosh në islam. Fitne është kur i qarta gjërat edhe vendos gabimin. Fitne është kur nuk e zbaton një obligim të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Fitne është kur ti
zihesh me vllahun tan musliman për asgjë. Fitna është kur ti e nënçmon vllahun tan për asnjëshka. Këto e kanë domethënë në fitnes. Fitna është kufri, fitna është shirku, fitna është bidati, fitna është gjehli, fitna është pasuria, fitna e ngrat, fitna është dunjaja, fitna është evladi, fitna e shonta, gjitha e kanë, i nënkupton dhe më thonë termi fitna. Andaj, ne sot fatkesisht balafaqohemi gjitha këto llojet e fitnes. Balafaqohemi me shirk, me kufr, me bidate, me mëkate, me nënçmime, me dështime, me largim nga adhurimi Allahut dhe respektimi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, andaj kemi nevojë që të kemi me vete gjëra që na ndihmojnë të forcohemi në fenë Allahut subhanahu wa taala. Gjëra që na ndihmojnë të dalim nga krizat që na bin mbi kokë her pas here gjëra që na tentojmë ose mundohemi të zgjohemi dhe të thjellemi. Normalisht kjo gjë nuk është e veçantë vetëm se për ne musliman, po kjo është e veçantë fatkeqësisht për anë e mbarë në botën islame, që që sot njerëzit djemë në ri, duke mos i respektuar këshillat dhe udhëzimet e ulemave të mëdhej, ata bëjnë gjeste që ma shumë usilin ndam muslimave sa të vi, bile ma shumë me tonë vetëm se musliman dëmtojnë asë pak, jo musliman pëse, se ata nuk i pysin ulemat edhe nuk ndarën atje ku i mësejnë ulemat. Në ndodhin të fundit që ndodhin botën arabe, janë të rëguës i ma i qarë se ata nuk i respektojnë ulemat, edhe se cilë i menin e vetë i merë përsi për veprimi dhe ndodhi, edhe me te pa dyshim që largohet nga rruga e dijes, edhe rruga e ulemave, edhe rruga e muslimanve të devotshëm si qenë dhe rruga e selefit, edhe me te vetëm se i bon dam vetërës edhe muslimanve a aspak, nuk e të mdojnë armikur, në më thonë në asnjë aspekt. Për gjera dhe që në ndihmojnë dhe më thonë dhe në mbrojnë nga shkatrimi dhe devimi total, e para është sinceriteti në adhurim, ose adhurimi sinceriteti Allahu subhanahu wa taala. Dhe veqimi ti me adhurimin, pa dëshim kjo është shtylla e çdo veprimi. Kjo është generatori i veprimeve të një njeriu. Nëse besimin e ka të shëndosh, automatikisht edhe gjërat tjera pastaj i ka të shëndosh dhe i ka të fuqishme. Nëse tauhidi i ti është në rregull, atë tauhidi automatikisht e edukon besimtarin që të respekton në bazë besimit vetë atë që duhet të respekton, siç është dietari apo tjera dhe mëllon që ajdo duhet të ndëgjën dhe të respektojnë. Andaj, nga besimi në edhim se kjo që ndodh me caktimin Allahu subhanahu wa taala. Kjo që ndodh nga shkaku i mëkateve tona që na i bëjmë, dhe se Allahu xhurit e ndon gjendjen e njerëzve sikur se të shërojë ai, edhe për këtë nuk pyet la yusalu amma yafaluhum yusalun. Allahu nuk pyetet për atë që e bën, e ju pyetet. Domethënë, çka do Allahu bën, edhe Allahu as kush nuk mund ta vënë në pyetje, se kjo është edhe gratisë për thotë Allahu, ku ne jomin, ku e fisha, Allahu xhurit e ndon gjendjen e njerëzve dhe botës, si do ai dhe thotë Allahu subhanahu wa taala ma asabe min musibet në illa bi idhnillah, gjëfat kësi që vjen për kokat e njëzve, aje do të melejnë Allahu subhanahu wa taala. Për kështë element i parë që në të kuptojmë se, kjo që do është me caktimin Allahut dhe melejnë e ti, andaj në këtë që Allah ka caktua, që Allah ka dhe ju ka ndë një urëci, edhe i kivet në një të mi që na për momentin nështë nuk e kuptojmë. E dyta, unitet, bashkimi, lërja e përqajës, lërja e divergjensave, dhe kapja për litarin e Allahu xhejallahu, kapja për Kur'an edhe Sunet, kjo është obligimi i dytë i jonë, ose rrugdalja e dytë. Që na, sa më shumë jemi bashkë, aq më të fuqishëm. Normalisht kur flas për bashkimin, flas dhe unë jeni flas për bashkimin e unitetit në litarin e Allahut, në Kur'an dhe Sunetin e vërtetë të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam dhe në menhexhin ose rrugën e muslimanëve tonë të parë të devotshëm që e martohen shkurtimisht me selefun salih. Kjo është rrugdalja për çdo krizë. Kjo është domë andaj, jo rasisht Allah në Kur'an, ka dhënë va atesimu bi hablillahi gjemian, va atë farruku. Dhe ka puni që të gjithë ju për litarën e Allahu. Edhe litari është domë thonë simbolik, e cila simbolizon nxjerrjen e ujit nga bunari, dhe litari shpëtimit i cili ku shkapet për të shpëton. Njëri ju kur mbetet në ujit për shumë deti, të jahedhet litarin e shpëtimit dhe me te e shpëton. Litari i Allah është ai që e shpëton njëri unë në sëtot e shtira, dhe është ai cili, dhe më thonë, e nxjerë me te hejrin dhe të mirën dhe dobiës që gjinë dhe më thonë në fejnë Allahu subhanahu wa taala. Wa atësimu, bi hablillahi gjemien wa të farraku, ka bunit të gjithë pritar në datë dhe mos u përqani, sepse përqani e dopsën u metin.
ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم. مزوبوتشامي الدشتوني الدبسوهن شو اقول لكم من الدشكون ايه هذا الدشكون فوتشيا الدشكون انرجيا للبوتنسيال بالضبط الله بالضبط بين النبي صلى الله عليه وسلم ثلاث فيكم امرين لن تضلوا ما ان تمسكتم به بهما كتاب الله وسنتي وقبلان دجرا بزبيتا نقدر دبيوني باش سكابني فتا ليبر الله ورسولتهم ولا يتفرقا حتى يبدا عليه حوض حتى نقدر دوهن ديسا نوك فين دمتون ديت حوضي بشيني بيغامير صلى الله عليه وسلم فرا تجيكا element دي دو تكابي من جسنا وليتارنا الله سبحانه وتعالى اليتاري الله تشكراني هذا سنيت بيغامير صلى الله عليه وسلم ذكوش بروسية ماذا شنا قلان بيغامير صلى الله عليه وسلم عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهدين من بعد عضوا عليها بالنواجر كابوني برسولين تيم سنيت الخليفة تدريجة من بسمية كابوني برتان فورت مدن بعض تادي شفسة باشكيمي بالقرآن والسنة أشت ألمنتي دو مزرش ابنا فات كسيش نوك أكيمي كده ألمنت برشوم سندة تيشتا شوم سندة سيبرفايسورة دليما منديما كن نو كان اساسيال باز نو كان دمضان تدورز بيت باز تدورز تي شو مالا مو ما بيت فيش بريفات المهم البريفات بون شو مالا شكاك اي برشاز نامس ادي بجي صح كيف هذا الشيء واش جاي تي بيروت سي جاي نان دو تي سي سي تاري من هاي مالتا الشيء ترى الحرص العباده والعمل الصالح كديسمي بر عبادته لبوت ميرا بس سكون فيتنس وش بونا ميرش بتاعك صار عندي كذا بيا ميري صلى الله عليه وسلم بادل بالأعمال في تلام كقطع إليه الفضل زيتوني ما بونا ميرا سبسا نكون أفتنا مجبين سير سيرة ناقص زيتوني ما بونا ميرا نكون كل في فتنة أرسيرة فتنة بس كل ناقة لما هو أرسيرة ناقص عندي وش بيا ميري نات مومنت شبطون نجا سيتوات يا بوشتير انجاجيم بوت ميرا بوشا كوز مي باديت نو كلاش غوتي مو مار مي فيلونن او سي فالون فالونن اي كالون شتو اي بيجي دي كالون كالون شتو اي كي بالون شتو اي كي كوكي تشدوي اي كوكي منهج اي كي كوكي مندي اي اون كان ما بيت تش نو كنار ناس نيا يولو يا ميرو تي مي باديت بوشا كون مادوريما بيد الله تعالى دج مش بتور ذا نقد نمتع فضل امير صلى الله عليه وسلم بدك تربوده مدون سر تاش تبلفش من عبادتي كون فتنس صلى الله عليه وسلم كاسر من عبادة شبت ما العبادة في الهرج كهجرة إليه عبادتي كون فتنس كون لفتيمة ناس مسلمان أش لما فهم سمع بو هجرة بيعمل صلى الله عليه وسلم شوني؟ هجرة بيعمل صلى الله عليه وسلم أش فليه شو بيبعب هذا أكبر من لما فهم بيغامير صلى الله عليه وسلم حديث لبيتا بالهجريتي نكت قولتي نكونش ميتا بيغامير صلى الله عليه وسلم أما نسا كيبو إبادت للاقونا نمص مبيشة الدفجينسة تيكي بيبوني بيبرز عاش تمام بسيما باشو ده بيغامير صلى الله عليه وسلم نون نان تيرا شكاد المضان في هذه أي مسلمان كوش الشاب سكا مص مبيشة مص مسلمان بي لداموش قولنا إبادت سا كي أكان نجو في عرن تيمة كي أكان نجو في عرن تيمة سا كيوش إلاد شيئا كيا شو بدأ سك كهيجة تقولي فيكو سنت شبرنقول تهون لون فيكو سنت كركان عزيل تهون عزيل كركو أستا تعمير صلى الله عليه وسلم هذا أي شيء سر هو هذا كركان عزيل تعمير صلى الله عليه وسلم ندي تيسا كان تيك وصلى الله عليه وسلم فان أي بعد الشيف سه أش أفضل ما بين الأدوار الدوكمنت هذه سيقولي جد مالي بلس جد مالي بوزيتيف برجيجة كرات بنديمي استغفاري ذكري دعايا كان الامينتا شو ينت ليتا نجو ميربو كان رنسيت مالا نكون نغشتي عندك ني دو تشتم استغفار استغفر الله وقابي بتوما شنا يمين شو تتعاشو من بها بس سما استغفار إلى الجنار متوبة أموش نكون بوش ما ذكر يفرم الله ما دعا تبقى الله تروب دعا لأن بيجي تقريبا شنا يكمي تطى الله سبحانه وتعالى فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ساعتا قلوبين فاتكسيت بين ايبا نوك فرقولنا الله من دعا ولكن قصد قلوب ميرفا اعتربا ويون قرصوان زيمرت وزيد لهم الشيطان ما كانوا يعملون فالشيطان يوزبقوا ببجتا ايبا كرمت كما ظن شيوني بيوت بساعتا كل ورد فاتكسيا نوك يردنا الله كفرقوليا بارت شان دولي متا اعتا ويون قرطوا زيمرا على نوكوان دعا فالشيطان يوزبقوا
vepra që ata I vonë, thot Aliu radhiallahu anhu, ma nezele bit belaun, illa bi dhembin, ola rufe, illa bi tobe. Gjë bela që vjen, vjen nga shkaku I mëkateve. Edhe ajo bela në ngritet për vetëse me tobe. Shikoni? Shikoni që farë metodologjia kanë përdorë muslimanët e parë në eliminimin e krizave dhe fatkeqësive. Mëkati është shkak I krizës, I shkak I problemit, shkak I fatkeqësisht. Mëkati. Si ngritet ai mëkati, ai krizë, ai fatkeqësi, ai musibet, ai fitne? Me tobe. Andaj kjo është metodologjia e Kur'anit. Dhe sunet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, që gabimin dhe fajin mos e kërkojë tjetri, kërkojë të vetë jote. Se keni hoxh, ku ti thuish njëri ti ki fajet, një ki ishtë kaj e ki drituar dhe tre, ka vetë vetja. A ti ki fajet e tre, vetë se të ki fajet. Ate kjo është kuptim figurativ se ti ki fajet edhe kur mendon se tjetri ka fajet. A në lipë fajin të vetë vetja jute. Thotë Allahu subhanë dhe Kur'an, kur muslimat habiten dhe quditen, pse e humën betejnë e hudit. E volem me asabekum musive dhe këtë usitu mithleja min këpër dhe më ndodhi fatkesia e cila edhe ma nuk ishtë ndodhë gjashën me të, kultum anna hadha thua, thad nga erdi kjo, musliman të është dështuhun, lutën e humën edhe befasun, si ka musina me pejgamberin e islam, nan islam, nan teuhid, nan sunnet, nan hak, me u betejnë për mushrikve, Për nga erdi kjo, që si ndodhi kjo punë kështu? Befasum, është që fjeshtë, në tha Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kull, hua min e ndjefu, si kom thua, aja për juve është. Se së është për Allahi. Asë për nga meri zëllohu, asë për Islamit, asë për hakit, asë për sunit. Thuaj, kull, hua min e ndjefu, si kom. Thuaj, ajo është nga vetë ju. Ju ishë ka këtore dëshimit, pa, aja është ashtu. Aja është Ata e thyen urdhën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe ata e sollën dështimin, nuk e vënë Allahu dështimin, njerëz që e zbatojnë sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Andaj unë vazhdimisht e potencoj këtë rregull. Ne muslimanët, kushdo që është I thjeshtë, hoç, udhëheqës, xhamat, kur dështojmë projektet tona, vendavetin ton, mos t'i ofendojmë tjerë, mos t'i shajmë tjerë, mos t'i akuzojmë tjerë, vetë vetë. Se cili e din halën e vetë, e din gjendin e vetë, e din gabimin e vetë, ti vetëm. Se me pason ti pak më I aftë, ndryshe e kështë e prusë të atëm. Po ka munafika, ka munafika, pa që me shka pasë, po ti ndryshe edhe munafika me ditë musim. Po ka I të rezim, po tjera madhe ndryshme, ditë me manovru. Po ka pengesa, po ato ti ndryshme I te kalurë. Nëse si ditë mëso është, pytë, konsultohesh. Andaj, kjo është me mbledhje element, problemi muslimane në botë pastaj. Armiku, po na në qmon, po na shkel, po na okupon, po na uzurpon, po na vret, po na mbyt, po na merë, po na... Këtë kjo është problem. Po pse ndodhë kjo? Pse aje është ma I mirë? Apo pse na I na matë këshirë? Pse na I mirë këshirë? Andaj përmisoj e vetën, bën tobë, bën istighfar, bën lutje, bën dua, bën dhikr. Por që e vetën se më katët I bim belat, tobët I largojnë belat. Pes, rëndësia e njohje së fes, së dijes së fes. Rëndësia e njohje së principeve të fes. Rëndësia e njohje së regullave të besimit e hrisunetit. Menhegjit të serevit, të në element të mozdojshme që fatkeqësisht mungojnë, dhe na nuk I dimë edhe në mungesë të dijes së tyre, na do të thonë veprojmë dhe qërkojmë sikur se me qenë mjegulla, tutuar. Nuk di se çka është hak e çka është batil, çka është e shëndoshë, çka nuk është e shëndoshë, çka është e mirë, çka nuk është e mirë, çka është e saktë, çka është gabim. Pse? Se nuk kemi dije. Andaj dija është rrugdale. Allahu subhanahu wa taala ka treguar në surën Teube. Falaula nafaru min kulli firqatin minhum ta'ifa yatafaqahu fi ad-din wa yunziru qawmahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Shikoni këtë ajet në surën Teube. Ajo në surën Teube flet për jihad. Edhe kohën e luftës, Allahu subhanahu wa taala po të kishte nga çdo grup një grup tjetër, i cili do të shkonin për ta mësuar fenë Allahu subhanahu wa taala. Që kur të kthehen dhe populli vet, do të rrekin varrit nga gabimet që ata I bëjnë.
Kone luftës dhe mundjarë, gjithë dhëtë me shku në luftë. Po një grup edhe kërën duke luftu u meti, dhëtë me shku me sofinë. Se? Se kush e dregon ati u meti se kjo luftë, qka, kjo është farz e kjo është haram, kjo është halal e kjo është haram. Kush e dregon? A që ka dije? Muslimanë se luftojnë edhe s'kanë dije nuk dirë me dajtë galimetit. Nuk dirë po dalojnë mes galimetit dhe fejit, asaj që është luftu, fitu me luftë dhe asaj që është fitu pushtu pa luftë. Nuk di se si me da, nuk di se qka me bëmë robneshat. A mi marë, a mi preka, mos mi preka, me i përdora, mos mi i përdora, nuk din. A ne dija është ajo që ta regulonë edhe organizonë dhe më dhonë edhe gjallit. Në e mëkone që gjallit, ku njëzit më kam një qëllim shumë të madhë, edhe atëherët në pas dikoshke që e mësonë fejnë Allah, se përna përna. E tash, tash, është obligim jo një kolektiv, i qëtë muslimave, për më ulau për azolit, me kriju kuadër të mjaftuashëm për ta vetë. Në mungesë të kuadrit, gjithë na kemi përgjegjësi, pse nuk përhapet feja Allahu subhanahu wa taala. Edhe normalisht aq sa më shumë përhapet dija në mesin e muslimanëve, aq më të lehtë e kanë muslimanët gjithë problemet, edhe unë tregova fillim më vonë sa ditë flasë për problemin e gjithë së dijes. Do thotë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam se min ibn ashat sa an yufar ilmu wa yadhhar jaza fa shaf ka vetë është përhapet më dhënë natë të vitet dija. Gjashtë. Po ski dija. Re afër dietarit. Rëja për djetarit, silu rrët ulemave, meri fetva dhe ti, meri qëndime dhe ti, s'ki një nevoj t'i vetë me këmë dhe t'u qëndime t'u janë, problemet delikatet, paqartat, problemet madhore të umetit në stanë. Për cilën varët do t'jemi apo nuk do t'jetë umetit në stanë. Andaj, rëtullo rrët ulemave të vërtet, sinqerë, që vepëj me dhjën e tyre, që u ka thonë shemull muslimanve dhe historisë për si që si që e vidin e tyra. Gjivën e sa bukur, Allahu subhanu ta i mësër muslimanët në kohën delikate. Problematikën të i thejnë Allahu subhanu. Fëtë Allahu subhanu ta. Fëllaula idh gjaahum amru min el khofi, au el amni. Fëllaula idh gjaahum el amru min el amni, au el khofi. Edha u bi. Pse ndodhë? Që kërë muslimanëve u godet në një problem, që ka të bënd me sigurin, ose me frigën, ata e përhapin dhe bëjnë dhe më thonë dezinformatë dhe luftë speciale të informatëve. Edhe ta që fatë kësishë kjo mundësi e shumë shtu, përshemë o interneti, kështë shpon. Sa e sa lajmet, pasigurtat, përmërdit e plasonë, habitësh. Edhe këtë muslimat me zvedi e hanë forën edhe ja shpëndojnë pavot vetë se kam një haber interesant për ty, a i tjetë kam një haber interesant për ty, a i tjetë, kërë që e rëtullohë lajmi, domthon aspak i verifikum, aspak i shëndosh. Edhe flet për situata shumë delikate për politike, që kanë bërë me siguri apo me frikë. Ata janë dy elemente që Allahu ka garantuar muslimanëve marrë në Islamin. Andaj u tregoi kurëshitve, li ilahi kurësh, ilahim rehet ka shita i usajt, fa li abdu rabb hadha albayt alladhi at'amahum min ju wa amanahum min khawf. Andaj Allahu e sotë e surin e kuresh, me gazuhoj u kuresh, që bëjt të ki i verës dhe dinu. A abudu abba dhe të bejt. A dhurët e zotë e kësa shqipje. I cili, a dhame u minqu, ishë të kësh, kësh. Allah e boni meken tokën ma shtrejnë të rëzën të kësorë. Edhe u siguraj muslimanve dhe më u shqim. Po a me në kofë dhe u dha siguri. Dhe e boni meken bere dhe në amina, vetë sigur. Mirë po fatë këqish disa mendjelet, atë vetë që Allah e bëjë sigur shkojnë e destabilizaj. Pse? Se asë kanë dije, asë nuk pisin ulema. Asë kanë dije, asë nuk pisin ulema. Andaj, kjo që ka dhundi që Allah e ka dhënë, muslimanëve, me dhënë siguri dhe mos kënë frikë. Kjo është qëllimi i me këmsisë. Wa dhe Allah, ledhina amë në minku, wa ledhina ju bëndilu më bëndi khofim ebna. Që me fej dhe shëriak, pas frikës e siguria, do për qëllimeve të shëriatit, është që të instalon siguri dhe rahati më një shëshëri. Kjo është qëllim global i shëriatit, qëllim global. Andaj nuk duhet na vetë me duhet e tona të dëmtojmë dhe të cenojmë këtë qëllim global që e ka posë shëriatit islam. Para se me ditë bodhe dhe s'ka është rëndësia sigurisë dhe rendit, sigurisë dhe rendë, islami e ka ditë dhe ka tregu se dhunti. Andaj, këto probleme delikate që kanë bëjt me sigurin dhe rendë,
Kur ndodhin muslimani, çka duhet me bëhet? Nuk duhet të i përhap anën banë, pa i filtru mirë, pa i përpunu mirë. Po çka duhet me bëhet? Thëtë Allahu subhanët rrë. Walau rudduhu, walau rudduhu ila rasuli, wa ila ulil amri minhum, la alimahu alladhina yastanbitunahum. Këto mesele, duhet me akfi, me akfiru për nga meri sallallahu alaihi wasallam. Ose për gjedzve, këtë rast djetarëve. Se, vazhdimja e thënë, لَعَلِمَهُ الَّذِينَ يَسْتَنْبِتُونَهُ مِنْ Se djetarët do të din me nxjerë konkluza dhe mësime dhe përfitime që nuk mund të tjerë i thjesht me nxjerë ato. Dhe do t'jep rrugdale, do t'jep dhe më thonë zgjidhje dhe përgjigje në atë formë që ti asë andë nuk e mujtë me pa. Andaj nga kjo, më smenat dikosh për muslimanve të ri, se fetfat e ulemave të vjetër janë fetfa pasive, janë fetfa pa emocione, janë fetfa pa entuziazë, se ato janë të matuna, janë qoshituna, janë stabile, janë sigurta, janë lartë pamse, janë vizionare, janë sakta dhe shëndosha, se ajo e kanë su përvojë. Ai përveç dijes, ka me vetja dhe ilmë edhe përvojën, ku që këtë mblejë dhe dija dhe përvoja, bon, alimi, alim, e cili gëllet një fjallë që ty sot duke të shta gabim, e shef pas 10 viteve se ka qenë e sa. Kjo është vizioni ose vizionarizmi që i vjen ulemave të theluar në dije dhe në përvoj të mama. Andaj, tha Allah, le alime u leline e së të mbitu në amin. Do të amësonim, ata do të atrygoni në onzgjidhjen, ose do të kuptoni mirë, ata që do më thonë, i ka veçuar Allahu në shonë me dituri. Pastaj, qëndrimi pas ulemave të mbron nga devijimi, se fitnet ku të vinë, njerit devijan, nuk din si të orientohet. Andaj, qëndrimi pas ulemave të përforcon, thot i ka ima Rahimullatar, gjitha që neve në vini fitnet, a ju e dini shumë se i bëtë i mija Rahimullatar, ka po shumë armiq, prej esharitve, prej sufive, prej ekstremistave me dhebor, ka po së armiq. Që e kanë shmizu situatën e disa fetfajrë të ti dhe e kanë spionu të mbrejti dhe të pështeti. Edhe ata, normalisht, i kanë burgosë. Gjithasht nuk koni me temis, ka pas probleme se ka luftu me tatarët, me mongolët. Probleme. Mu përke qka thot i vëka ime, Rahim Allah Tala, se kone vështirë, ku kishim nga krizat, qka ndodhë keme ne? Shkonim, dhe më thonë, Te i bëtë e mija, rahimullahu tala, të kikunna i dha shtetë dhe bina kofë, ku neve në ushtoj ke friga, o sehat bina dhunun, dhe filoni me në ardhë mendimet këshia, o dhoa këtë arejnë në ardhë bima rahuvat, e në ngushtoj e toka, e te i nahu, vinin taj, thema hua illa e në rah, e kure shifim atë, qka ndo të kime neve? Edhe kure të gjeni filoni ti, ndryshoj e shifë njara, na i ke gjithë ajo krishtim edhe frikë që vinë të zemë të Kër të rishë me ulema, shtot imani, forcohet bindja, stabilizosh dhe sigurosh. Andaj, kjo është roli ulemave në gjësimin e muslimanve. Shtat, kapje për imamin dhe gjematin e muslimanve, dhe më thonë kapje për halife dhe shtetin e muslimanve. Ate kërë eksiston. Thotë Hudhejfe ibn Yaman, radiallahu anhu, كان الناس يسألون النبي صلى الله عليه وسلم عن الخير فكنت أسأله عن شر مخافة أن يدركني نيزن أبن لبن عمير نهي سام بالخير أون أكبر سام بالشر فنيري بيت بطنية أون أبن سام بالشيا فسا غفريقا شا مصدر تعقين هذا الشيا مصبيون هذا الشيا فسا دول أبن لبن عمير صلى الله عليه وسلم يا رسول الله إيشنا الجاهلية أذن كيشا E në sjodhi Allahu këtë khejr, pas këti khejr edhe të këtë keqe, tha për janëzër po. E pas këtë keqe edhe të këtë khejr, tha po, mirë po të të këtë shqibla, dhe të këtë njollë, dhe të këtë zbrastire probleme. Tha, qka është ajo, dhe më thonë, njolla ose ajo shqibla ose ajo zbrastire, tha, komun, jehdune bi gajri hedji, njës që udhëzohen me udhëzime tjera, përveç udhëzimit tjera. Ta arifu minhëm, u atunke. Disa gjera u apranon se janë carta, e disa të vahumon. I thash, ja Rasullam, pas të sajtë mirës, a do të keqe, e tha po. Do të këtë thyrës,
që thrasin e dyët e gjenemit. Flasin me gjuhën tonë dhe janë nga lëkura jonë. Ata që do të përgjigjen, do t'i hedhin në gjenem. I thash jarë fra Allah. Qka më urdhënon nëse unë e takoj atë kohë? Qka do të bëj? Tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, kapu për xhamatin dhe imamin e muslimanëve. I thash jarë fra Allah. Po nëse ati s'ka as xhamat, as imam. Atë tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, largohu që nga të gjitha ato fraksione, edhe nëse të kushton që të kapësh me dhëmball për rënien e drunit, e kështu që ndro drejtë të vetë tek. Do kjo është kapje për imamin dhe xhamatin. Po s'ka imam dhe xhamat, largo për fraksioneve që s'kan lidhje me sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Izolo për dy që mos devijosh e të përgjigjesh kujt aty që thrasin në xhenem. Pra, tet se meselet janë gjata, edhe nuk kemi na kohë shumë, domethënë për me i sharu detajisht një nga një, por kjo hadith është në Buhari dhe Muslim, është hadith shumë shumë i rëndësishëm që ka nevojë të bëhet ders e ders mbi tek. Tet razimi i principit të vëzërisë në Islam. Principi i vëzërisë është princip shumë i rëndësishëm. Allahu me te na ka dhënë inna lil mu'minin ikhwa. Me vetë besimtarët e vëzërit. Fa asli hu dhatë bejnim dhe pajtoj me sënën e zanaka, të një mësëma veshë. Pozitë e vëzërit është pozitë, më thonë, që në bas të islamit bëhemi vëzër me dika që se kemi nga gjaku dhe nana, dhe bëmë armiq me tjetër që kemi nga gjaku dhe nana. Andaj Allahu në Kur'an ka thonë, la te gjithu kohme një minu billah, po leo me dhe ju adhë, në hadë Allah, po rasur. Nuk mund qesh, besimtar, popull, që besëm në Allah, dhe në akhiretin, ta dënë atë që armiqësim Allah me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Walau kan abahum, a nëse janë babalat të tëre, au ebnahum, ose djemë të tëre, ose vëzrit, ose familja, e këtyre, ula e ke ketëve Allahu fi kulubin iman. Këtyre, Allahu u ka shkutur imanin në zemë këtyre. Imanin që ka, kur ti armiqësën e të zafër me tanë, nëse aji nuk është besimtar. Edhe është armik i besimit, edhe veprën kundër besimit tanë. Në kohët e sprovar, besimtar dhe më kohët me vlahu në vetë muslimat. Ta ndihmon dhe të jetë të mirën, sikur që ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi al-khayr. Sa është besimtar aq që nuk e don vllahut, aq që don vetë vetes. A do vetë të smirë? Dhe edhe vllahut. A do vetë të skajë? Dhe edhe vllahut na skajë. A do suksesin vetë vetes? Dhe edhe vllahut. Nga ndihmit, dhe edhe vllahut. Sfidorën, dhe edhe vllahut. Gjatë mirë, dhe edhe vllahut. Kjo është edukata e muslimanit. Nam, gjatë ftoftësia, butësia, në kone fitness, i japin një rritë urëci. Që ti kupton, në felësi probleme. Gjak të ftoftësia, urëcia, i ndihmojnë besimtare që ti kupton në felësi dhe probleme. Dhe të shpëton që duke mos e ra në to. Andaj, për amirës Allahu A.S. ka thonë, ma kanë në rritë ku fishejn illa zanë, wa ma nëzja në shejn illa shanë. Gjdo kënë, ku është butësia, ajo gjë është e bukur. Dhe çdo kund nga e cila largohet butësia, ajo gjë është e shëmtuar. Thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Al-mumbad la ardhan taqa wa la dhahra taqa. Ai që e ka devën edhe e nxiton. E nxiton për të mundësive që i ka. Thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, as nuk arrin destinacionin e caktuar, as kolizin e vetëm. Në ja të kolizën devës, edhe nuk mri ku duhet të shkojë. E keni pa dikush kur jeton në vetur. Sidomos nuk jeton atje. Po edhe nuk ka probleme të tjera. Ai fito me vetur, edhe tu si tu nuk e shef gropën, edhe i bën rrota në grop, edhe i shpirt gumave, edhe dy sa tjerë sa nxjerr gumën në e tjetër, bën i skerë zer, rregulloj ose çka është më keq, të bjer karteri, edhe bllokohet vetura edhe nuk mundesh më rrezik. Po nxiton, ha, po mundosh me mrit pak, po nuk mundesh me mrit. Ai që nxiton, as nuk arrin ku duhet më shkuë, as vetura jet tamam, vetura i bllokohet. Edhe nuk arrin vetën e tokut. Ose këtu me vozit më shpejt, domethënë, vetë ku të caktu me shpesia, të nëzjeton me shku ma shpet, mirë po, dhe të policia të nalë edhe ta merë leje, edhe 2-3 orë të duhesh me nejt, me piti kush marë vetë marë, se s'ki të me guzit, se kejtë e karu të orë, dhe më thonë, me të kuqe kështu më ranë. Dhe kjo është, e lë mëmbet, la erë dhe në kapa, po la dhahër në pka. Ajë që nëzjeton, dhe më thonë, pa nevoj, asë nuk arim ku duhet, asë vetur e nuk i me të tamon. Andaj, kështu ndodhë, fatë kësi shumë e mësima. Nëzitoj pa nevoj, edhe atë e ku duhet, edhe atë e ku s'duhet, edhe jetin asë konë pasaj. Asë nuk mi ku duhet, asë nuk kam pasaj me qka munisë për ditë në rrugë. Durimi pa dyshim që është elementi të mëzdoshem, se pa durim nuk ka shpëtim.
طالورين القافي دورا إنما النصر ما صبر ما تزيد في طورا غير ما دوري من أفاد كتير المصيبات دوري من ندوت نيوة شم ما ننسي أشت سكوت الحمد الله وسهل دوري سبرواي في الشم سنة شكوت سكوت أبرمانا فاكنار فبشر الصابين فردود المطار الذين إذا أصابت المصيبة قريبين من فاكي سيدوا إنا لله وإنا إليه راجعون جدا شلو بغمير صلى الله عليه وسلم إن من ورائكم أيام الصبر بس يوفى قاد بيت صابين نظر شهر Boni gati që ditët që vinë, vetë sabri shpëton. Janë ditë e sabri, si mos ki sabër, nuk shpëton. Pas juve vinë ditë e sabri. Thotë për nga me së talozon, el kabil aladinihi, kel kabil aladinihi. A ditë aj që kapët për fejë, është si kështë aj që kapët për gati. është fështirë. A mund të shme kapë gati, është fështirë. Unë e kam drëguë edhe mundë, me thune këtë aditit, dhe aspekte, një është kjo vështërësia e me majtë gasën dorë, dhe dyta, me të pa dikush të e majtë një gasën dorë, shka dhe kjo budala, për e majtë gasën dorë të pasë mashen. Dhe në të bëjë budala, dhe sëmë kjo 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 gjallini, e se me shku të ispëtesh në gjallin. Kjo është a kuptimi tjetë allegorik gjallini. Kjo në që medu njëzë të tjetë kapë gasën. Se da të jaskime të shka me ka po gjuje, shka po duhet. Gjuje për që kjo është për mu diamant. Që ti për shep gasë. Mirë bërë shpërlim e shumë i madhë. Ta dhe të këtë shpërlim sa 50 njerës. Dhe një Rasullullah, sa 50 për njerës, për nejra për atyumve, dhe sa 50 për juve. Subhanallah. Wallahi, unë e mendej, mësme pas hadith tjede për që këti, Allah i mjafton për nejre mjyshte. Sot t'je e fa një namaz, e kise ove sa 50 sahabe që kanë falë në mëzatë. Subhanallah. E zë më do një sunepi, kise ove sa 50 sahabe që kanë së pasë në e po gjitha ver, kise ove sa 50 sahabe, subhanallah. Masana për ta ofta dhe mbela andaj ka thonë për amesma lehu dhe ejtu i khuani ah, ti ka qërë pa vlazë dhe imin dhe një sahabë dhe njërë sëllat pa shka imin në a nuk imin në vlazë dhe të ja, ta ju një shok të imin vlazë dhe imin janë ata që do të vim pas meje do të më besojnë a nuk të më shokin privilegj privilegj e je vlaj i për amesma vlazë dhe imin ka dalu Edhe tash ti priton me zbatusurin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Priton me durue në luftimin e bidateve që janë dushmani i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Andaj alhamdulillah mysh dhe lloja për ne si besimtarë të kohë të vështira janë këto argumente. 11 myshja e madhe për armërinë e islamit të muslimanëve, se ka shumë argumente, ajete, hadithe që tregojnë se islami i takon armërinë. Do në armëria është e garantume për islamë. Nuk ka ku shkojnë. Le të bëjnë komplote, le të bëjnë kurtha, le të bëjnë dhe më thonë lufta, le të pregaditën, le të kërën armatime, le të dike në krejtë. Unë jam i bindun, ashtu si ku sa me jam i bindun se Allah është një, se fitore është për islamë. Andaj, nuk kam unë e problem, andaj nuk kam nevoj të nëzitojnë, po gjithashtu, nuk kam nevoj të jem dëmberë. Nuk kam nevojë në shkojnë te që edhe të sërgohem e të presur në mehdiun në vend e të mas gjithë citatën, ja, ja. Unë e duhet me dhonë kontributin tim. Mundi. Mirë po, e di që islamit i takot në azmëria, ashtu si kusë e di se Allahu është një. Thotë Allahu subhanu wa ta'ala. Të regon, se ku është mësë shtiri, prite atërë fitorën edhe nga dhime. Hatta, i dhe stej e së husuru, wa dhannu, annuhum, kad kudbihu, جاءهم نصرنا فننجي من نشاء. ليس هم مش بيزن بيغامر. هم مش بيزن بيغامر. هذا من دون سر او برغنشتو برمتيمي الله قال برمتيم بيغامر سيدو فيتوين بريد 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 ووتي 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 تراجع تراجع بروبلمة بروبلمة كريزة كريزة فاتكسي فاتكسي هذا شكا في لوان ما هم مش بيزن مودموراليزو Me mëndu se e prejtimet boshe. Atëve, gjëhëm, nësruna, erë ndihme dhe fitohëm jo. Për nëqime, nësha edhe shpërema që të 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 A nuk harojmë hadithin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam se le yablughanna hadha al-amru ma balagha al-layla wa an-nahar do të arrijë kjo fe ajo ku arrin dita dhe nata
Pastaj, wala jetruku Allahu bejte medrin, wala vëbër. Allahu nuk dhe të lenë shpëfi nga guri apo nga qadra. Në cilë nuk dhe ashtë në këtë fejë. Illa adkhala Allahu hadha ad-din bi'izzi 'azizin aw bi-dhilli dhalil, 'izzan yu'izzu Allahu bil-Islam wa dhillan yudhillu Allahu bil-kufr, do me kenarin e krenarit dhe me poshtësimin e poshtërit, do të jetë krenar ai që ka ndonjë Islam edhe do të poshtësohet ai që ka me telefozu këtë Islam. 12 gjëra do të shkojnë në fund. Nuk duhet të shkojmë fillim, se fillim është vështirë, ama fundi është i mirë. Edhe ti kur hyn fillim punë, e ke vështirë, për listu orarit punës, disiplinës punës, vështësisë të punës, s'ki punu, vas vjesë punu eqë. A në përdi se puni me 2.000 euro, a, o dhe të osa përë. Edhe kjo puna e dinit, është fillim shtira, ama kime fitu që detit, alhamdulillah, ja vlen punohim. Adaj, aditi i Ebu Hurere, sot dhe Allah në thot, kam suar, i kam kujtes, dy erë me dije ka pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Njërën e kam zbraz, e kam tregu, e tjetër e kam tregu. Do pse? Se me pas treguë, kishë ku koka. Pse? Pse u kishte folë muslimanëve gjëra që nuk i kuptejnë. Nga fitne që ka ndodhë pastaj. Edhe do t'a kishë akuzua për shpifje ose për trazira. Andaj ka heshtë, shko, i ka andu gjëra me fundin. I ka hesh. E po t'ishtë e thonë, kjo atit e ka dhe kuptimin e vlerës së fikut në dave. A duhet qëse që ti e din t'a thush, apo duhet bëjt dalim se kujt që ka i thru. Se për t'i kanë disa informata janë fitne, janë paqarta, janë problematike. Hatë bithur nasi bima e arifun. Por njëzit gjerë që i din e të rridune, e një këtë dhibu Allah e Rasulët, a dojnë që ata të përgjën a vajnë e për nga mirë. Po t'i ku t'i bishë ma bejtë e të randë e dhe t'jabe, kësë është e mundë e që ka të bërë. Po dhe se ka dhe unë si besë e kësaj. Kështë ku fërë. Po në, neve në ka ndohë kështë mërë. Në t'i fërë babës tonë, t'i fërë nanës tonë, t'i fërë lajë tonë, do meselë të randë, që a dhe din ABC në fez, A, B, U, D, P, t'i a ka zonë meselë të randë, t'i a kështë ka mësë. Po dhe se ka dhe ose pranë. Se pak ishë t'i vetë për e më fitne dhe për shtenë për kumë. Andaj, foli njëzë gjera që t'i kuptojnë gjerë datë nga datë një pas një. Largi, këta majtë largimi nga fitneja, nga vendet e fitness dhe pjesmarja në fitne. Që dhe mund t'jesh pasiv fitne, mund t'jesh aktiv. Kjo është situata e muslimonin. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka folur për fitnën, domthonë fitnën në të kuptimin e luftimeve që kanë ndodhur mes muslimanëve, po edhe divergjenca dhe dallime dhe përçarje. Çka? Do të ai që është ulur është më i mirë sa që ecë. Ai që ecë është më i mirë sa që vrapon. Do? Sa më larg fitnës je më i mirë. Unë shumë herë kam vënë shembull për fitnën, se fitnja i ngjan zjarrin. Nëse ai hedhë drunë zjarë, edhe ti hedhë drunë zjarë, ai thot një fjarë, edhe ti e thot një fjarë. Ai e bën një mabet, edhe ti e bën një mabet. Ai të e një përgjigje, edhe ti e një përgjigje. A fika të një e fitne? Se ti për e mbush, aja i pokëzohet, se ti për e matrat edhe për e mëna. Me më, ai folë të heshë. Ai e përgjigje, ti nuk e përgjigje. Ai i e qëndim të kemë. Këtë se nuk mund të fike, spaku e pakëson. Spaku e pakëson. Njërë një vlaku ja dhash këtë rast, tha, unë e tha, jo që i nuk ishti drumë, po tha, i hedhi ujë e fike. Tha, është, o vlavë jemë, tja e din se, shumë e të këtë dhunë njëzë me fike, e ka dhe ma shumë zjarën. E din se oksigeni, do në ujë, përbot për oksigeni edhe hidrogeni, edhe zjarën të mdhej, ato veç që i ndimojnë më dhejës nuk e fike. A në jërë asishtë bosat nuk janë me ujë, po janë me atë landën speciale për me fike zjarën. Problemës të ti mendaj që i për fike me ujë, ama ti për e kalë ma shumë. Andaj, mas mirë të është, hiq më smerë pjesë. Mas shti kur i thënë ta. Hiq, izolohu për sa këtë sështë. Katër mëjtë, kujdes nga munafika. Munafika, kjo është, do më thonë, situatë shumë e volishme për ata. Ata ka qep me peshku e kër është trubull. Se peshku, kër është trubull, mas mirë të janë, do më thonë, grepe. Mas mirë. Që kur të bëhet trubull, e fitnë është trubullësi,
منافقات بين دارسان هذا بين فتنه هذا يكن ذلك عندما ما بعد من قضاء وسا نكون في أمير صلى الله عليه وسلم فتنة أكوزة فرعاش رضي الله عنه هذه تشير الله رضي الله عنه ويسر يساعش ميش تري منافق ورد كل كان بيت عاش رضي الله عنه كل قدر نغا ندمون نغا تشادر أساي برتكين نبوين أش دفيز كالغوني نوك كان هدوه داس نوك أش بتشادر مدير سيد ليه دير دي فوق رضي الله عنه نونا يون تندرش من الباصر هذا كل فين من نبات نكونش النور ما يش بيعمل زي عباس زي كل إيش شير وش تاري فون لما تلعب برتيل كلامون أما سكان عروض يقول إيش كان هذا كل إيش شير لو خن نان أنتون عاش رضي الله عنها أي الشم ديون أقول هذا الكول هذا يبقى عاش هذا فين إيش كان داش كش كل يصير كمان فيتنا عبد الله ابن أبي يسلم ميش تو تني بوري هوي هذا تني كل يه هوي إيش كتير إيش كان ممكن مكان أي تو كل شيء هذا نقولي هو يذكر هو يشكتي، problem باي باك تدشة. كل شيء كان فاضي ما شو مسكيه. هذا شو ما عنده كان نمسمى ليش في لوني باش من يبان أما ندوك سعيه بس ما يدينا بن كارنا يدوم ثانية. في لوني أثنى مفيال ف سيكور س سيكور س أكيد تبى شو اللي كان. إذا أشتيت ميتة أنا أختي أتيتري. Ai trade. Kjo është domthon trubullirat i kovenojnë munafikat. Andaj Allahu thot subhanahu wa taala, "Law kharaju fikum ma pasqal munafikat me yudu ma zadukum illa khabala." Ata vetë vakishin problematizuar situatën, vakishin komplikuar situatën. "Wa la awdau khilalakum adha," do të shmundon në mesuve me bot trazira. Yabghunakum al-fitna. تدلنا وفتنا مثل وفيكم سمعونا لهم أشو أشو بروبلمي سن ميسن يوبا كاتشين يزد شيء إنغينا دا كان ميسن يوبا يزد إنغينا تا والله عليم بالظالمين الله إذن شمل سنجا بس ما يت أولو برا زوتي بر كولو برا زوتي بان دعا أزد مبروين بر بفتنا كيش سنة أي بان دعا نماز بفتنا تدرشما أزل عندي اللهم نعوذ بالله من الفتن ما ظهر منها وما بطن. كم جالس أنت اللهم لفتن هذا شيء دين ما شو بدين. هذا ثم نماز أزل رؤيهم لفتنة يهتس لفديكس لفتنة ضاري لفتنة مسيح التجار. يثور أول زاد ما أزل رؤيهم زاد كمون أنا قلت نقول أنا الدعاء طالب شيء أشد ألمان شدي ما ضد الدعاء جاب أبي عميز اللهم إني أسألك في الخيرات أوزر لو تنتج البيت مميرة وترك المنكرات إلى تشيا وحب المساكين تدو فقرات وأن تكفر ليك بفارج وترحمني ما مشرش وتتوب عليك ما بشت له من كفول وإن أردت بإبادتك فتنة فاقبضني إليك غير المفتون أي ناس الآن ما يبغى فتنة رب تمين هو مرة تتي فان بو فتنة مرم تدي مرم شبيدي ما ميسي مرم تدي دون شلي من فتنة كذاس باش فتنة الكفر فتنة بدعات فتنة شيء في كذا تمضوي أظن إذا تدمي بوا فتنة يز مو مرم إيش بتوم في فتنة جش ما يتبع دشم اقتصادية نية هي كان قلب بسوزة يتا مساتارة أش بعلمين ترى كبرون يرين فتنة سا بدشم سل كوكا لبسوز كفتنة se se një slot po gjatë ditën rën sociale në kop siguru kërën në kop as slot më punuan dalë më punu pa a dhe çka do të bën do mirët me mua dhe me ty po gjithë ato filoni falloni kjo fjalë ajo fjalë mohabet e po andaj luksozi pa dëshim thosh element shumë i rrezikshëm i cili domethënë sjell probleme në mesin e njerëzve shtatë majtë, studimi i ajeteve dhe sharime dhe këshilave që i ndihmojnë besimtarit një aforcu zemër në kohën e krizëve. Allahu subhanahu wa taala ka zekuar bërë shumë raste. Raste për nga zërë. Probleme dhe të rrashe që kanë pasat ta. Pse? Që një aforcu zemër në Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Dhe ka thonë, wa kullen me usu alejke min emba e rusul. Na të tregojmë dy lajmet e tregimeve të pejgamberëve. Pse?
ما نثبت به فؤادك. من تسيلر تفرسين في زمن طانا وجاءك في هذا الحق أن تلقى حد وموعظة لكشيل وذكرى ذاك الكتين تركافه بس انتا فيغمد لك شيئا هذا لزوي أنا لزوي ستعادة شكي كيش كيف رقاليدو مرات سيلر تثمي كيف بيدت مولد الله سبحانه وتعالى ذي اوبتيميست سبيدنا الله ذي اوبتيميزمي تكريوين تشتسي نزيمر هذا شو شري فت الله سبحانه وتعالى يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبي فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم عليه وهي بس إمتار كنت بقى لهم مقاطار من الليل فرتتانا بس يقول لي إيش نزل لك إيه فرتتنا شكال دول عقوزان دي كان بافاية وطبيعة ما سيبوش بشمان بو صوص دول الفيالة هاي الفيالة يبون الفتن دوش البيت وراسة نات فتنة ما سيبوش كان أو ما بنا الله سيسكاية فرتتشكوني فرتين دوش البيت أكيد توميد تي تاش مع الله مني الله قد مولا عندك فرتتو يا سيتواتا سيمزني بوش بيكوش زرار فا أمريكو نعمل لأرغم بها إموصيونة التحروة هذا أناليزو أمير رأي تيتر إموصيونة بوشة أنه كانت ببش مبرنية مسلمان هذا أن دامشنا ناكي من أبوي بر أنرجي بر أنتوزيازم تا ديسيبلينوة إتيلي أجد إلى غلور مرغلادون الشريات يا أنتوزيازم ذا إموصيونة بوشة دور با أورغانيزوة تار غلورة سألتا شكبتين دام ماشا شكبتين دولي نزل بسيمين قديرنا الله سبحانه وتعالى سأل الله لما ظن إقاء نزل دور نبات إن دون سيدون آية زي ما تنزل إن كل شيء خلقناه بقدر نجل سنة كيف تكتور من ماس تكتور أشك دو أشك دير الله إلا ناكل كيف بسيم نبات دين سيدة سيدة من ذلك سبتيمة الله سبحانه وتعالى ذات الله سبحانه وتعالى كل أن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون ثم سنكنا بدل عز جل برجع استجاب كثير الله سبحانه وتعالى عند الله اش ميكو يوم ذا الله ان بشد من سمتا دي از ايجت كاد غوديت كا باس مت ايك لا ايجت تشيت كا هوش كا باس مت غوديت كا اش بسيم دي مسلمون عند اي بسيم كادر يا لسان مسلمون اذا نورماليش يا ادارتون او سا اي برغادي تشيت تي كا لوت تو ميور ما دبوت ما تمين نيستنيا اوردريمي تبيل دايم يكيتش اش بروتين كا но а шерган дого пригледо вода кефи гама вас мене на другой кул двера фуй наци кешилоен се ама што озе ти ведведен одрае мас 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 ме маркиес андаренга егеж аллах субхана таала вама кана рабука лиюрика алкура бидулм ва ахдуа муслихун чигоне чвар фучи еш преза куран аллах нук ешкатрон нивен банем кур попла дивен маил баин зулум Nëse në mes njëve ka bullat mirë. Ska thonë që. Ka thonë, nëse në mes njëve ka përmirësues. Njërës që janë të mirë dhe tjerët i përmirësaj. Se ka ujtë, oma ka në rukë, këtë një këtë kohë, bidhurin me ahlua, salihun. Ska thonë që. Ka dhe ahlua, muslihun. Në ti ke nevoj, me i përmirësua tjetë, nëse do në mëmbrojnë nga të rinë me Allah, o ti që i ka bërë tjetë. Ordënë të mirë, lërën nga keqa. Për kujtoj njerë, jetë nësjarë, këshilohë, thinë rrugë në Allahu Subhanahu Teala. Me këtë mbrojnë nga dënimi, e mbrojnë vetër dhe i mbrojnë tjerë. Gjithashtu, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, inna nase, idha ra'u al munkara, falem ju gajiruhu, au shaka Allahu an ju ammimahum bi iqabil indihim. Nëse njerëzit, i shofin qijat edhe nuk të lëvizh ka spak zemën e ti, menje ti. E shërë keshën edhe së kusë e mësme e kohë. Nëse njerëzit e shohin të keqen dhe nuk e ndryshojnë atë, a me dorë, a me gjuhë, a me zemër, sikur se dini kategoritë e ndryshimit të keqes, atëherë kam frikë dhe pejmë thonë se së shpeti, Allah të gjithë ata kam i kapru me dhenim për ti. Dhe ti, ki mu dhenu për Allah, subhanë. Dhe e fundit, shtemë sadaka,